para gjykosh një person është e drejtë e gjithë secilit. Mund ta duash, mund mos ta duash Berishën, por duhet gjykosh mbi fakte dhe prova. Po gjykuam mbi fakte. Faktet janë që ka hequr një atribut që ka vite me radhë që aplikohet në Shqipëri, që është sistemi kryetarokracisë ku kryetarit të merr nga xhepi vetë të nxjerrin politikë dhe të nxjerrin nga politika, dhe po shkojmë drejt një sistemi ku i themi njerëzve zgjidhni ju. Po ku ka gjë më të bukur? Vetëm këtë s'mund paragjykosh. Kushdo qoftë propozuesi i kësaj, nëse e do apo nuk e do, dhe kjo varet nga njeriu, dikush e do shumë, dikush s'e do fare, kjo është çështje që mua nuk më intereson. Por ne po i bëjmë një nder Shqipërisë me këtë. Është nder ti bësh Shqipërisë primare, ti vësh primare si një mekanizëm për të zgjedhur kryetarët e bashkive dhe deputetët.